që Olta favorizohet nga produksioni, kjo është pak po e sigurt, pasi janë të shumë të rastet që ne dhe publiku kemi nxjerr vazhdimisht në pa. Por ajo që tashmë po e shqetëson të gjithë, është një detaj që në fillim nuk i kemi kushtuar rëndësi, por që nuk duhet neglizhuar, pasi tregon shumë për këtë që po flasim. Mbrëmjen e pranë të gjithë e vumre që Olta dhe pse shpëtoi e para nga nominimi, bëriti në shtëpi disa minuta pas maestros. Që kishte marrë informacion këtë nuk e vinim në dyshim, por ajo që na shqetëson dhe që publikut nuk i ka shpëtuar si detaj, janë buzët e Oltës. Kur doli Olta i kishte buzët e lyera, ndërsa kur u kthye i kishte të palyera. Kë ka takuar Olta? Se u kthye me vonesë, dhe pse produksioni do i nxirrte jashtë shtëpisë banorët, dhe nuk nxori vetëm të eliminuarin siç bën gjithmonë. Mos vallë Olta ka takuar Dorin? Pasi kujtojmë këtu që kur takoi nënën e saj, ajo i tha që Dori ishte këtu. A nuk mendoni dhe ju që gjithë kjo u bë që Olta të takoj Dorin? Dhe më thoni pastaj që gjithë ky skenar nuk është bërë në favor të saj.